σα πει ότι μου πλησίζει με πόλιο. You, γεννημάρου με τάξα, με τα τι, με μένει βέσκα οικονομία, μένει βέσκα λίγο. Συνδικών devaluimi λίγο, πρα στήσουε inflazioni, νέο οικονομή, μου πλησίζει με πόλιο. Και εδώ με πόλιο. Πόλιο. Μπει ένα σοντάζ να το πόλιο, δε πέσει. Και μην πέρα το σήμερα, κτού με πόλιο, σε κάτω τρίτ, παρτία δημοκρατική, το you bunny beast πιο ετεβε. Πο, πο. Τζιμον πο. Si gjithmonë po. Gjithmonë po, ne jemi po. Po ç'është po, më tash un po. Ata janë jo gjithmonë. Un po të pyes sindikon inflacionin ekonomi ti thua po. Po. Po, ë? Po. Dhe po të bësh një sondazh këtu, po jo, besoj se edhe përgjigja do dali. Ne nuk bëjmë sondazh po jo. Bëjmë sondazh po jo, nuk e di. Në këtë rast mund të thosh nuk e di. Vullneti shqiptar do shprehet. Atëherë kalojmë një pyetje tjetër me po jo, direkt. A mendoni të vërtetën? Në lukun tuaj që do i shkonte më shumë një kostum blu se sa i kuq. Po, por është... Le, kaq, le, mos e nga më. Jo, po, jo. Po, sa po, po, live në studion time me Gilbert Erziun, Elisa Spiropali, një nga ikonat e PS-së, sa që do më shkonte më shumë, ngjyra blu, kaq, mbyllë, faleminderit, gjithë ftuar. Nuk e, hija mikrofoni, hija mikrofoni, hija mikrofoni, hija mikrofoni, hija mikrofoni, ti përgjithesh. Është ngjyrë e nxanur. Le, tash. Kaloj me njërë, ju falenderoj me shpirë, fulli një nga dorë të kitit falso, i lutem që i kemi shumë, që s'kemi publik, e meritoni nga shpirë, dorë, po mi kemi publik, e që kemi shumë. Ishte kënajsia rau, kënajsia jam djerë më mirë në të studio se në shdo studio të jetë. Kënajsia ishte të rësisht e juaja.